Ideja për të shritur se Hoxha ka qenë aleat me Anglo-Amerikanët, është një butaforie sovjetike, do të thoja, sepse Amerikanët u larguan nga Shqipëria, nuk e njohën qeverinë e ti, dhe nuk eftuan në konferencen e San Franciscos, pra si vend, aleat në aleancën e madhe. Pa. Duhet të thërën që dheri në vitën 1955, Shqipëria nuk ishtë antare o këbës për këtë problem. Dijet qëndrimi skajor i Shqipëris kundrë imperializmit Amerikan, sa që mund krasojt sot me Iranin, unë nuk e kuptoj se qëfar ka dashu të tregoj zonju shakim me këtë gjest. Ajo shumë mirë mund shkom të të që që rëndom në varese dhe dëshmorve në datën 28. Po, mund të, të cilësojt, zoti papa, mund të cilësojt njështë një gabim duke e patur parasysh debatin bit 30 vjetësar që është për mua, në Shqipëri i përket kësaj date? Për mua është një gafë e saj. Nuk ka pse të ndërhyjë në këtë përplasja. Aqë në shumë që 29-a nuk është e pro-amerikanëve. 29-a këndrështojët nga pro-amerikanëve dhe kjo është me fakte.